Caitlin është 10 vjeç. Nga dy prindër Elbasanas, ka lindur dhe është rritur në qytetin e Durrësit, ku jeton e shkollohet. Veç këngës, ka hobi aktrimin, po në mënyrë të veçantë të shkruaj poezi. Në moshën 7 vjeç ka qenë finaliste në konkursin e stand-up comedy në Durrës, me një fjalim publik kundër keqtrajtimit të kafshëve, që atë ditë mami dhe babi adoptuan macen e saj Kikin. Ka marrë pjesë në disa konkurse në zhanrin e këngës pranë qendrës kulturore në Durrës, por Caitlin ruan si kujtim shumë të bukur çmimet e para të festivalit për fëmijë në Lozhaj dhe në Ulqin. Caitlin gjata vjen në këto momente në studio. Mirëmbrëma, Caitlin. Mirëmbrëma. Sa e bukur që je bërë. Faleminderit. Unë e di, afro meje. Ju pëlqen Caitlin? Jo vetëm në aspektin vokal, po edhe në aspektin estetik. Sigurisht. Dhe Caitlin, padyshim që ka një arsye për lukun, që do ta thot vet, pse je veshur me këtë veshje kaq të bukur tradicionale sonte? Sepse do këndoj bishtalecat palë pal. Bishtalecat palë pal. Caitlin, të lutem na argëto. Suksese, s'kena për të zemër. Besoj që këtë bishtalecat pale pale kishe për mua, unë i kam gërsheta, nuk quhet. Adi. Që e shihem mbi tort. Bravo. E kuruar në maksimum, e interpretuar jashtëzakonisht shumë bukur, shumë herë më mirë se ç'ishte në prova dje, plus me këtë kostumin popullor. Ja ka gjetë telat Bojkenit për trashëgiminë kulturore, shu që unë pas komplimentave që bëra, po ja kaloj vetë fjallën Bojkenit. Për traditën kulturore shqiptare. Jo, realisht, edhe në qëmë se do isha i pari për të folë, nuk dhe përmëndja se s'doja ta biblersoja, për të rashëgjim nin. Tani duhet me folë pak për këtë po. Po, pra po.
Për mua është perfekt, nga fillimi deri në fund kënga, nuk po themi për përzgjedhjen, përzgjedhjen bravo. Siç ke të kombinuar në mënyrë moderne dhe dizajnin e veshjes edhe moderne dhe folklorike dhe etnike, ashtu bërë edhe një vështrim shumë të freskët dhe shumë modern të kësaj kënge popullore. Që kur fillove deri kur e mbarove në formë të një kënge pop ose R&B, por më tepër vlerësoj saktësinë dhe ajrin pozitiv dhe karakterin, atë që i dha këngës, ajo që i duhet këngës. Mm-hmm. Është, besoj që duhet një këngëtar profesioniste që t'japi kaq atmosferë të kësaj kënge, ajo që i duhet kësaj kënge. Në vërtet. Kështu që vlerësim maksimal, shpresoj. Okay. Barove, po, po. Olta? Si fillim komplimentoj, për zgjedhjen muzikore nuk e diskutoj fare njerë, sepse shumë e rëndësishme të kuptojmë që për të vlerësuar kulturat e ndryshme duhet të mbi vlerësojmë dhe të vlerësojmë ashtu siç duhet vlerat tona dhe ti me këtë goditje ke bërë zgjedhjen më të bukur të kësaj nate. Nga ana tjetër po të mbyllja syt, edhe thjesht të dëgjoja se çfarë po këndoje, do thoja me vete që kjo është një këngëtare e rritur profesioniste, se s'ka mundësi të jetë një fëmijë. Seriozisht? Por unë ta shtoja zi tjetër për vetë. Por ta përësënyrë që nuk i mbyllë e sytë, se mund të rrjetë pa u parë? Jo, unë nuk i mbylla, po thash po t'i mbyllja, se nuk mundesha e shijova të tërë performansën sot. Kushtë të ka veshur? Shumërime. Ide mami. E mamit. Bravo, një bravo për mamin. Likena? Vërtet zgjedhje e bukur, i shkonte kaq mirë këtij kësaj skalete dhe të mbylleshe me këtë lloj alegrie një prezantim të kësaj këngë shqiptare, interpretoi jashtëzakonisht bukur. Unë personalisht me ato kufjet e mia gjeja gjëra për të diskutuar, por performanca ishte kaq e bukur e Caitlin, kështu që nuk do shtoj asnjë gjë tjetër. Suksese shpirt. Faleminderit. Po Adi? Kisha vetëm një ndërhyrje. Neve jemi afruar shumë me fëmijët, me fëmijët mm-hmm. dhe me familjet e fëmijëve, prej komunikimeve që kemi. Dua të nënvizoj, mori Duart Rokiti e mami i Caitlin për veshjen, ama talentin e ka trashëguar nga babi, një Duart Rokiti për babi. Jo që more komplimenta dhe vlerësime, po more një Duart Rokiti edhe për të gjithë familjen. Shko tani dhe suksese, zemër. Shumë faleminderit.